Dites-Titujt kryesor në shtypin e ditës, gazeta Panorama, lista e aluiznit, legalizimet, emrat e 2200 përfituesve të rinj. Drejtoria e legalizimeve publikon listën e familjeve që marrin tapit në 12 qarqe. Kolozi kush nuk paguan mbetet në fund. Rrëzohet hetimi i mandateve në zgjedhje, LSI bashkon votat me Partinë Socialiste në parlament. Majoranca kundër hetimit të lëvizjeve të popullsisë në qarkun e Kuksit, LSI jo heqje së mandatit në Berat. Rama gjatë qeverisjes së PD-s u arratisën 1.3 miliard dollar nga vendi. Topalli shtron darkën e fundvitit, PS e bojkoton. Plagoset me armë kreu i FRD-s së Kavajës, sherri në një lokal. Procedurat e reja si do të aplikohet për vizë në Shtetet e Bashkuara. Opinioni nga Romeo Burakuqi, anarkia politike e vitit 2012. Nga Kilpano, këmbana e minutës së fundit të botës. Shekulli Aluizni, lista me 2200 përfitues, publikohen emrat e qytetarve që kanë gati legalizime, tapia merret 48 orë pasi të jetë bërë pagesa e faturës financiare. Artan Fuga, shefi i departamentit të gazetarisë, elita politike nuk është gati për bashkimin. Hetimi listave në Kukës, LSI bashkon votat me socialistë, debatet me flamur nokën. Astrid Patozi nuk ka presion për rezolutën nga PD-ju, do ta shqyrtojmë pozitivisht. Prokurori Dajtit e Ugen Beqi në krye të krimeve të rënda. Census me militant të PD-s nuk u intervistuan të gjithë, flet kryetari bashkisë së Gjirokastrës, flamur bime. Gazeta Shqiptare, PS LSI bashkojnë votat, Patozi nuk lusi maskënd, kryetari grupit të PD-s, koalicioni nuk ka qenë perfekt. Legalizimet, lista me emrat e 2200 përfituesve, krimi me gur në Pogradec, vëllai nuk i fal vrasësit. Vizat për në SBA, procedura e resi duhet të aplikoni. Sherri mes akademive Shqipëria Kosovës, ju serbët i botantar. Babai kambistit i morën 200 milion lek, plumbin e ka ende në Kraharor. Opinioni ditës nga përparim Kabo, globalizmi i hapës për një mendje të mbyllur. Plani rregullues si bëhen shtesat në pallatet e para vitit 90. Vjoj me Shqip, PS dhe LSI bashkojnë votat në kuvend. Dy partit votuan për hetimin e popullsisë së Kuksit, por PD kishte më shumë në sallë. Majoranca rrëzon me 69 vota nismën e opozitës, Meta, Naço dhe Koka votojnë pro. Patozi nuk do ta lusim LSI-n, PD nuk fiton me mëshirën e të tjerëve. Bashkia e Tiranës bardhet plani urbanistik, shtesa në pallatet ekzistuese. Identifikohet personi që thiri Julianin më 30 nëntor, gëzim P, një person me precedent penal i fundit që takoi Voglushin. Debati, transfertat 1.3 miliard dollar, opozita kërkon emrat. Kavaj plagoset koordinatori i FRD-s. Apo numri votuesve rrëzohet hetimi për Kuksin, LSI bashkon votat me PS-n. Legalizimet, emrat e 2200 personave që marrin tapit, festat e fundvitit, darka e deputetëve të PD-s, dorovitje lekësh dhe valle popullore deri në mesnat. Rrëfimi të moshuarës si avodhën tim vëllai, pensioni në azil. Komenti nga Kilpano, këmbana e minutës së fundit të botës. Visazhit i merr çmimin e madh shpërblimin madhash Shqipëria tjetër. Tema, cilët janë emrat në listën e 1.3 miliard dollarve. Fal babait, Argita paguan 17 milion lek taksa më pak. Berisha sulmos rish ambasadorët, Rama gjatë qeverisjes së PD-s u arratisën 1.3 miliard dollar. Bie kërkesa e hetimit parlamentar, PS Kuksin do ta humbisni. Editoriali nga Bledi Mane, lulit me shalë të ngjitura që s'po i ngjit as Tirana. Shqiptarja.com, persekutimi Lala Gënjeu. Enveri mik me kushëririn Kadri Musaj, gjyshi krye prokurorit u helmua nga zogu në vitin 1932. Kavaj plumba mbi zyrtarin e partisë topit. Shkëlqim cani 1.3 miliard dollarët i larguan segmentet e shtetit. Topalli dark luksi me deputetët, gostia e fundvitit vetëm me demokratët, bojkoton Berisha, Rama te pjaca me ambasadorët. Komenti nga Genci Kojdheli, Kuksi si paralajmërim. Standard, darka e fundvitit, PS i thot jo lekët për bamirësi, Rama shtron dark me ambasadorët. Familjarët, vrasja ka bashkëpunëtorë Erionit u grabitën 200.000 lek. Aluizni zbardhet lista me 2200 emrat që u legalizohen banesat. Normat fiskale ja çfarë ndryshoi kuvendi në rregullat e taksimit. Lalla prezanton dy prokurorët e hekurt në luftën kundër krimit. Vjoj me Metropol, hetimi listave, LSI voton pro kërkesës së PS-s. Legalizimet, emrat e 2200 familjeve që marrin tapit e shtëpive, topalli mban rrogën deputetëve të PD-s për bamirësi. Ambasada amerikane ja rregullat e reja të vizave. Tentohet bllokimi, po firmose e rezoluta çame në Durrës, alarm për bombë në pallat. Socialistët bodet i kërkoj FMN-s emrat e shqiptarët.
koha jon, Berisha, Rama, shihe me dylbi, karigen time, miratohet paketa fiskale, kryeministri PS nuk jep votat sepse shet merrin e vërtet të qershorit 2013. Nisot procedura e re si mund të merren vizat amerikane për emigrim dhe turizëm. Zgjedhjet në alarmin e rrem të PS-s, opinion nga Astrid Patozi. Nga Gramoz Ruçi, buxheti përballë zbutjes së krizës. Studimi 1 në 2 persona nuk e di që është prekur nga diabeti. Tirana Observer po dorë rëzon kuksin, LSI bashkon votat me PS-n. Rëzohet Komisioni Parlamentar për hetimin e shtimit të votuesve. Zyrtari i partisë Merkelit statusi për Shqiprin pas zgjedhjeve. Ambasada e SBA-s sot nisin procedurat e reja janë ndryshimet. Alarmi për bombë prish takimin e nënshkrimit të rezolutës Çame, PDU nuk na ndalin dot. Votohet për herë të parë letra në original që Gjemal Stafa i dërgoi Lek Nosit. 55-a Berisha Edi Rama tashon me dylbi karrigen e kryeministrit. Ndërtimet pa leje a Luiz në ja 2200 qytetarët që kanë gati lejet e reja të legalizimit. KRTRSH miraton 2.7 miliard dollar investime dhe 42.000 vende të reja pune. Opozita nuk votoi buxhetin më të madh në histori pse shet merrin e vërtet të qershorit, PS si partia e sheshelit. Ministri Brendshëm Noka në kuvend, komisioni për kuksin dëshire Edi Ramës për telenovela. Leksioni, Gjermania dhe Italia hapin dosjet e vrasjeve gjatë luftës së dytë botërore. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Fullani, ekonomia ka performuar pozitivisht. Sot ja bankat dhe vendet ku janë fshehur paratë e korrupsionit të ministrave të Berishës. 8 ministra të Berishës janë përfshirë në transfertat e parave. Debatet në kuvend, opozita kërkon listën e ministrave që kanë fshehur paratë e pista jashtë vendit. Historian dhe politika në unison, ortodoksia shqiptare në duart e shovinizmit grek të largohet janullatos. Veteranët e Vlorës u kërkojnë veteranëve të Gjirokastrës të ngrenë busin e Enver Hoxhës në qendër të qytetit. PD dhe LSI bashkojnë votat për hetimin e kuksit, Ministria e Brendshme nis manipulimin e zgjedhjeve. Rindja demokratike, 2 megaprojekte, 42.000 vende pune. I hapet rruga 2 investimeve gjigante prej 2.7 miliard eurosh. Miliarderët e PS-s kundër shpërblimeve të fundvitit nuk votuan as rritjen e pagave dhe pensioneve. Gjobat e PS-s ndaj biznesit 26 miliard lek, por vetëm 1% arktohej në shtet. Kuvendi rrëzon kërkesën e PS-s për hetimin e qarkut Kukës. Kosova dhe Beqi do të drejtojnë krimet e rënda dhe prokurorinë e Tiranës. Zëri popullit, Saliu dhe familja në opozit para drejtësis për korrupsion miliona euro. Ruçi si e gjeti e si po e lë Shqipërin kryeministri në ikje. Autorët e krimit elektoral me paramendim para përgjegjësisë. Biznesi i pist 500 kazinot faleje të klanit të Lulzim Bashës. Balla vajzës së kryeministrit i falen taksat 17 milion më pak arkës së shtetit. Kuvend opozita hetoni paratë pista nxirrni emrat e zyrtarëve të korruptuar. Integrimi Petrit Vasili, shembulli i konstruktivitetit të LSI, simboli politikës së mirë. Panariti aplikimi një diplomacie publike, profesionale dhe efektive, parsore për Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ekonomia shqiptare, performancë pozitive, norma baze interesit mbetet e pandryshuar. Bashkimi Europian, projekti grant 1.5 milion euro për organizatat e shoqërisë civile. Gazeta Kombëtare, organi partisë për drejtësi, integrim dhe unitet. Mira firma për aktin e fqinjësisë së mirë, alarm shashk kundër rezolutës bombë. Alarm i rrem për bombë në aktivitetin për mbështetjen e rezolutës në Durrës. Reagon shoqata Çamëria dhe PDU, nuk zbrapsemi nga kërcënimet. Si bashkëpunuan grekët me gjermanët për të luftuar shqiptarët e Çamërisë? Bashkimi Europian shupla Greqisë për pretendimet mbi censusin në Shqipëri. Debat PDPS rrëzohet kërkesa për komision hetimor për Kuksin. Lugina e Preshevës të njëjtin status me veriun e Kosovës. Shohim më tej zhvillimet në gazetat sportive, sporti shqiptar, Bashkim Ulaj, një milioner interesohet për vllaznin. Champions Real United, finalja e parakoshme, Barcelona 3 Milanin, Juventusi është me fat. Flamurtari Mercato Javlonjate përqendrohet tek mbrojtja, Europa League, Chelsea kundër Sparta Pragës, Interi peshkon Klujin. Sport Express, Zogu Bardhe Blu, një hero të Iraklis. Barça Milan një klasike. Një shkodra në serin B pres telefonaton Kuqezi. Champions League çiftet e 1-16-ave, Fer Goglash për Kuqezin përball katalanazve, Ferguson përball Manchester United, ndërkohë fat kampionësh për Juventusin e Kontes vetëm sot. Panorama Sport, Bala sfidon Chelsea, dua një gol në Londër. Sholti i Ligës së Europës vë përball Spartën e Pragës me anglezët. Sulmuesi e vështirë, por luajmë në mbrojtje dhe bëjmë surprizën. Champions duele titanësh hije skandali mbi shortin. Liga Europës Inter peshkon Klujin, Cana kundër Xhakës.
Flamurtari Gjoka Merkato nis nga mbrojtja, Spanjë operohet me sukses trajneri Villanova.